23 vjeçari Leonat Gavelli nga Berati, i cili u rrëmbye mbrëmjen e së martës tek liqeni artificial në Tiranë, është liruar dhe po merret në pyetje nga policia. Gavelli, i cili është person me precedent penal, u rrëmbye nga tre persona të armatosur rreth orës 20 të mbrëmjes. Tre personat e futën në mjetin tip BMW Gavelin dhe u larguan. Në pengmarrje u përfshi edhe një tjetër mjet, Fiat i bardhë me targa AA679FK. Forcat e policisë mbritën në vendngjarje më njëherë pas një telefonate të ardhur në sallën operative të policisë rreth orës 20:15. Policia sekuestroi gjithashtu pamjet e sigurisë në një shkollë private pranë vendit ku u rrëmbye Leonat Gavelli dhe u morën në pyetje shokët e tij. Leonat Gavelli rezulton me precedent penal pasi në 2007 është arrestuar dhe dënuar për disa vepra penale për fshiktue dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Së bashku me vllajin e tij Bledarin dhe kushëririn Saimir Gavelli, janë konsideruar nga autoritetet italiane si drejtues të rritit të trafikut që sillte kokainë nga Kolumbia për ta shitur në tregun e vendit fshinj, por edhe në Zvicër. Dy vëllezër nga Berati janë dënuar nga gjykata italiane, ndërsa kushëriri i tyre Saimir Gavelli është gjykuar në Shqipëri.